Kreu i qeverisë shqiptare Edi Rama ka marrë pjesë në samitin e 4 të Komunitetit Politik Evropian në Londër, në krah të 10 liderëve nga më shumë se 45 shtete të botës. Rama së bashku me homologën italiane Giorgia Meloni ka udhëzuar panelin për trajtimin e temës së emigracionit të palishëm pas suksesit në marrëveshjen mes tyre në përballimin e këtij fenomeni. Marrëveshja mes Romës dhe Tiranës është tashmë modeli i suksesshëm për përpunimin e kërkesave për azil në vendet e treta jashtë Bashkimit Evropian pas anullimit të marrëveshjes mes Britanisë së Madhe dhe Ruandës. Në këtë tryezë nuk kanë munguar batutat mes kryeministrit Edi Rama dhe homologes së tij italiane Giorgia Meloni. Vetë kryeministri i ri britanik Starmer ka thënë se qeveria e tij po punon për të gjetur zgjidhje të tjera konkrete që do të jepnin rezultate për të luftuar trafikantët e qenieve njerëzore dhe imigracionin ilegal, duke u qasur këtyre çështjeve me respektimin e thellë të drejtës ndërkombëtare. A i tha se kjo është arsyeja pse skema e Ruandës u anullua dhe se Britania e Madhe nuk do të tërhiqet kur nga Konventa Evropiane për të drejtat e njerëzit. Ndërkohë që ne flasim këtu në këtë samit, tha Starmer, një perandori kriminale është në punë për të dërguar njerëz të pafajshëm drejt vdekjes, duke përfituar nga mjerimi dhe dëshpërimi njerëzor. Ky është samiti i parë që ka organizuar kryeministri i ri britanik Starmer në pallatin Blenheim në Oxfordshire, vendlindja e Winston Churchill. Krahas përballimit të emigracionit të palishëm, në samitin e Londrës u diskutua edhe për rritjen e tregtisë, investimeve, si dhe për çështjet e sigurisë e mbrojtjes kolektive, sidomos në kushtet e agresionit rus ndaj Ukrainës. Presidenti Zelenski u tha udhëheqësve në samit se ata arritën që të ruajnë unitetin e Evropë dhe se Vladimir Putin dështojnë objektivin e tij kryesor. Zelenski tha se ushtria e tij ka ndalur përparimin e ushtrisë ruse në Kharkiv, pasi aleatët hoqën kufizimet në përdorimin e armëve përgjatë kufirit të Ukrainës me Rusinë.